ne do të flasim sot edhe me Arbër Ademin, ai është deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim, ka qenë ministër në qeverinë e mëparshme dhe do diskutojmë në fakt edhe një zhvillim i cili është i ditës së sotme, por do doja që më përpara të përshëndes zotin Ademi. Zoti Ademi, faleminderit shumë që jeni me ne në Balkan Update sot. Faleminderit edhe ju për ftesë. Atëherë, unë do doja që ta them pak këtë që ka qenë në fakt zhvillimi më i fundit, duket sikur kryeministri i Kosovës Albin Kurti kërkon që të riparojë në një mënyrë apo në një tjetër, duket sikur i ka rënë pishman për stjelljen e tij gjatë vizitës në Maqedoninë e Veriut, ku nuk u takua as me zotin Ahmeti dhe me askënd nga Bashkimi Demokratik për Integrim, partia kryesore e shqiptarëve atje, partia që është në qeveri, por nuk u takua as me krerët e vendit, kryeministrin dhe presidentin. Dhe pikërisht sot ka dërguar dy njerëz të rëndësishëm të qeverisë së tij në Shkup, bëhet fjalë për ministrin e infrastrukturës Liburna Liu, dhe në fakt janë takuar ata dhe kreu janë takuar me zotin Ahmeti dhe kanë biseduar, të paktën kjo është thënë zyrtarisht, për rrugën Prizren-Tetov, por përshtypja që kemi duket sikur po përpiqet të riparojë në një mënyrë apo në një tjetër gabimin që bëri, duke shkaktuar në fakt përçarje në Maqedoninë e Veriut. Ju si e keni parë si Bashkimi Demokratik për Integrim vizitën e zotit Kurti? Pro, sigurisht se çdo kush është i mirë se ardhur në Republikën e Maqedonisë së Veriut, aq më tepër kur kryetari i partisë më të madhe të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, zoti Alina Hakmeti, e ka ndërtuar dhe kultivon raporte të mira me të gjitha partitë politike, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë. Andaj edhe sot vizita e njërit prej si të themi personaliteteve të larta në kuadër edhe të lëvizjeve të vendosje, po edhe në kuadër të qeverisë Kosovës, pra Ministri i Transportit, ishte në vizit në selinë e Bashkimit Demokratik për Integrim, për një takim me kryetarin Ali Ahmeti për projekte të cilët janë të rëndësishme për të dyja vendet. Në vazhdim e takimeve, në kontinuitet të rregullta të cilat zoti Ali Ahmeti ka me drejtues të institucioneve, që si në Shqipëri, si në Kosovë, ashtu edhe në vendet tjera. Prandaj këto takime janë të sigurisht se të mirëseardhura, të frytshme, që kanë të bëjnë me zhvillimin e të dyja vendeve. E kuptoj, por zoti Kurti ishte atje, pra ishte në 11 gusht në Maqedoninë e Veriut. Për të folur për projekte infrastrukturore, do të kishte qenë, të paktën kjo është logjika, që do të kishte qenë dhe do të kishte folur kur ishte atje me zotin Ahmeti, me zotin Grubi, pse duhet të dërgoj messenger, apo le themi mesazhe përmes njerëzve të tij të afërt, zyrtarëve të lartë të qeverisë së tij, ai ishte vetë atje. Po, si zoti Kurti, ashtu edhe çdo kush tjetër nga Kosova, nga Shqipëria, pa dhe nga vende tjera, kanë takime të rregullta me kryetarin Ahmet. Andaj edhe kjo vizit nuk është në një vizit e jashtë zakon, po është vizit në vazhdim e takimeve të rregullta që zoti Ali Ahmeti ka me përfaqësues politik të të gjitha vendeve përreth dhe jo vetëm. Prandaj, ne mirëpresim që vazhdoi bashkëpunimi me gjitha partitë politike, aq më tepër kur zoti Ahmeti ka ndërtuar tashmë për më tepër se 20 vite raporte institucionale miqësore, vëllazërore me të gjitha partitë politike si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri. Po prandaj edhe sot, sikur se çdo herë tjetër, u fol për projekte të cilat janë të një rëndësie të madhe për të dyja vendet, për zhvillimin ekonomik, për qarkullimin e lirë të mallrave të njerëzve e kështu me radhë. Ne e kuptoj, e kuptoj. Në Maqedoninë e Veriut tashmë pritet që të kemi fillimin zyrtar të procedurës në parlament, në fakt, në seancë plenare për fillimin e ndryshimeve kushtetuese. Duket që të premten është saktuar tashmë seanca, kryetari i kuvendit zoti Xhaferi e ka bërë të qartë që nëse nuk do të arrihet ajo shumica e thjeshtë me sa dim në kuvend për ta filluar, po, këtë procedurë 61 vota është, po. Shumica e kualifikuar nevojitet për miratim të nevojës për ndryshimet kushtetuese, që do të 2/3 nga numri i përgjithshëm i deputetëve të cilët përbëjnë kuvendin.
Po, para duhet shumica e thjesht për ta filluar procedurën parlamentare? Apo duhet direkt shumica e cilësuar? Shumica absolute rrjedhimisht 50% plus 1 deputet, që i bie 61 deputet, do të na nevojitet për miratimin e rendit të ditës. Ku si pikë rendit ditës do tjetë të nevoja për t'i qasemi ndryshimeve kushtetues. Pa jetë që ka vlenë theksohet është që gjatë ditës së sotme, kryetari i kuvendit, zoti Talat Xhaferi, për ditën e nesërme ka ftuar koordinim të rregullt për para seancës që është për pas nesër, të shefave grupeve parlamentare, ku do të diskutojmë lidhur me koordinimin më të mirë të seancës që do të mbahet pas nesër. Ne presim që sigurisht që rendi ditës të miratohet, ne presim gjithashtu që të kemi diskutime të frytshme sa i përket të domosdoshmërisë, ndryshimeve kushtetuese. Jo një herë më tepër herë si parti politike, e cila ka një qëndrim të pastër e pa e kujvok pro-evropian, kemi theksuar se me këto ndryshime kushtetuese, asgjë e keqe nuk i ndodhë vendit, për kundrazi ne do të nxjerrim benefite nga ky veprim politik, nga ky vendim, cilën duhet ta marrim në kuvend për ndryshimet kushtetuese, aq më tepër kur do të bëhet qartë një distinksion në mes popullit Maqedonas dhe popullit Bullgar. Krahas popullit Bullgar, të cilët i do të parashihen në propozim që të inkorporohen në aktin më të lartë juridik të vendit, pra në kushtetutën e vendit, parashihen edhe 5 komunitetet të tjera, që të shtohen e të bëhen pjesë e kushtetutës, pra gjithsej 6 komunitete, përshirë këtu dhe popullin Malazez, Kroat, Sloven, Hebre, Egyptian, dhe se kësisoj mendojmë se do të forcohet edhe më tepër koezioni shoqëror në një shoqëri multietnike si që është Republika e Maqedonisë dhe njëkohësisht do të evitohen të gjitha pengesët për mbajtjen e konferencës së dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian që do të thotë të lëshohemi në substancë të negociatave, të lëshohemi në klasterët, të lëshohemi në kapitujt dhe të negociohemi me Bashkimin Evropian për antarësim të vendit tonë sa më shpejt që tjetë e mundur. Vlerësojmë se duhet të shfrytëzojmë këtë momentum politik dhe të gjitha rrethanat të cilët favorizojnë politikën e zgjerimit të Bashkimit Evropian, aq më tepër, duke patur parasysh zhvillimet në Ukrainë, lufta në Ukrainë, agresionin ushtarak rusë në Ukrainë, dhe se ekzistoj një atmosferë më pozitive përsa i përket politikës zgjerimit të Bashkimit Evropian. Dhe prandaj, për këto arsye, mendojmë se Republika Maqedonisë së Veriut, sikur se Republika e Shqipërisë, nuk do duhet të lëshojnë këtë mundësi. Për kundrazi, do duhet të bëjmë të shmos dhe po bëjmë të shmos si reprezenti shqiptarve në kuvendin republikan edhe në jetën politike të Maqedonisë që të zgjojmë ndërgjegjen e të gjitha partive politike për të kuptuar rëndësi e këti vendimi i cili është vendim jetik për hapjen e perspektivës evropiane të vendit dhe jo vetëm të vendit, por mbarë regionit. Si që dini, partia më e madhe politike maqedonase, opozitare, kanë shprehur qëndrimin e tyre kundër ndaj ndryshimeve kushtetuese, por prapa e theksojmë e povlerësojmë se nuk ka argumente për të kundërshtuar një vendim të këtij, për arsye se nuk bëhet fjalë për diktat bulgar, nuk bëhet fjalë për bulgarizim të Republikës së Maqedonisë së Veriut, për kundrazi me ndryshimet kushtetuese bëhet një distinksion i qartë në mes popullit Maqedonës dhe popullit Bulgar si dy kombe të ndryshme. Po, zotë Ademi, pra, nëse mund të apërmbledhe edhe pak për shikuesit, ajo që, si që po thoni ju, arrihet me ndryshimet kushtetuese, është pikë së pari bëhet dalimi i qartë midis popullit Maqedonas dhe popullit Bulgar, apo jo, duke i trajtuar Bulgarët në Maqedoninë e Veriut si një pakicë etnike, apo jo? Po, për skajt Bulgarëve,
Por të sërisë edhe një herë, në tërsi 6 komunitete propozimi exact, që të desha tosha, pra nuk janë vetëm bulgarët ata që do përfshihen në kushtetut, por edhe 5 komunitete të tjera. Dhe këtu në fakt, si që dhe ju i përmëndët, janë komësi apo njerës që i përkasin, ka një përkaci etnike që vinë nga ish Republikat e dikurshme, Jugoslave, apo jo? Pikërisht, shumica prej komuniteteve të cilët do duhet të inkorporohen si shtesë, për arsye se kemi komunitete etnike të cilët tashmë janë përfshirë në kushtetut, po dhe 6 komunitete tjera, ku e përsëris edhe një herë, bëhet fjalë për bulgarët, bëhet fjalë për malazezët, kroatët, slovenët, egjiptianët të cilët jetojnë në Republikën e Maqedonisë dhe popullit hebrej që sigurisht se edhe për kundër asaj se bëhet fjalë për një komunitet të vogël, bëhet fjalë për një obligim historik që ja kemi për borç komunitetit hebrej që përfshihen në kushtetutën e vendit. Pra, kësisoj do të pasqyrohështë në tërsi ai karakterin multietnik i vendit tonë. Mos harrojmë se është te e të rëndësishme për opinionin se pak diskutohet një çështje, cilën po e theksoj tani, që ta sqarojmë. Në kohën e pavarësimit të Republikës Maqedonisë së Veriut, bulgarët ishin kundër dhe vendi i tyre ishte kundër që inkorporoheshin bulgarët në kushtetutën e vendit. Me pretekstin se nuk ka popull Maqedonas, po të gjithë janë bulgar. Po është edhe gjatë 2001-shës, pas luftës UÇK-së dhe ndryshimeve kushtetuese të cilat rrjedhuan pas asaj lufte, prap ata ishin kundër që të inkorporoheshin në kushtetutën e vendit. Edhe pas marrëveshjes së Prespës dhe ndryshimit të emrit kushtetues të vendit, nuk ka patur një dëshirë nga fqinjë u ynë që të përfshihet edhe komuniteti i tyre. Tani më kur një gjë e tillë është absolvuar dhe dakorduar me Bullgarinë, mendoj se është e rrugës që ata të inkorporohen, për skaj komuniteteve tjera, dhe kështu që ta forcojmë koezionin tonë shoqëror, si një shoqëri multietnike në vend, dhe njëkohësisht të përfitojmë, dhe përfitimet janë të shumanshme. Pikës pari bëhet distinkcion në mes dy popujve, dhe e dyta, ne përfitojmë nga procesi adilus përshkimin evropian. E kuptoj, e kuptoj. Edhe një pyetje kam, zoti Ademi. Pavarësisht nga argumentat, pavarësisht se sa e drejtë është këtë çështje, se sa i duhet Maqedonisë së Veriut, pavarësisht nga gjithë mbështetja ndërkombëtare, po themi evropiano-amerikane, që këto ndryshime kushtetuese të bëhen, në fund, çështja përfundon te numra, dhe ajo që diskutojmë është nëse shumica aktuale i ka 2/3, si që aty duhet shumica e cilësuar për t'i kaluar ndryshimet kushtetuese, a i keni numrat për ta thjeshtuar pyetjen? Ne po diskutojmë me të gjithë deputetët të cilët aktualisht e përbëjnë këtë legislaturë. Dhe më duhet të theksoj se a ka deputet edhe në kuadër të opozitës Maqedonase, të cilët kanë një orientim pro-evropian, duhet të pohoj se po ka deputet të tillë të cilët kanë një qëndrim pro-evropian. Prandaj, po punojme, po diskutojme mënyrën më demokratike të mundshme për të zgjuar ndërgjegjen tek të gjithë, ama tek të gjithë përfaqësuesit e popullit në Kuvendin Republikan të Maqedonisë së Veriut për të kuptuar rëndësinë dhe peshën e vendimit të cilët duhet ta marrë. Prandaj, diskutimet e këtilla, negociatat e këtilla, që janë në funksion të zgjimit të ndërgjegjes, tek të gjithë deputetët, e veçanërisht tek ata të cilët ende nuk kanë marrë një vendim se do të votojnë apo jo për ndryshimin kushtetuese, vazhdojnë. Pra, kontributi kryetarit Alia Hameti, Bashkimit Demokratik dhe i frontit të gjithë evropian, ku bëjnë pjesë më tepër parti politike të bashkive të ndryshme etnike, vazhdo edhe më tutje për të zgjuar ndërgjegjen tek të gjithë deputetët, pavarësisht se cilës parti politike i takojnë ata, e veçanërisht tek ata të cilët ende kanë hezitim, kanë dilema, kanë më dyshje, se me votimin e ndryshimeve kushtetuese, ne marrëm një vendim prej burshtetasi,
një vendim i cili ha perspektivën evropiane të vendit ton dhe asnjë lloj dëmi nuk i bëhet vendit ton, por kundrazi vendi ynë vetëm se mund të nxjerrë benefite nga një qëndrim i tillë i cili e shkput një herë e përgjithmonë vendet e Ballkanit Perëndimor nga çfarë do ndikimi të lindjes e veçanërisht të Moskës. Edhe për skaj asaj që jemi vend antar i NATO-s bashku me Shqipërinë, do duhet të ndërmarrim një hap të tillë për arsye se vendet e Ballkanit Perëndimor pa përjashtim i përkasin e Evropës. Prandaj negociatat dhe diskutimet të cilat janë mjaft korrekte në një frym mjaft pozitive, po vazhdojnë me të gjithë deputetët veçanërisht me ata të cilat kanë ndoshta ndonjë dilemë për sa i përket të armës rrugtimit tonë evropian. E qartë, e qartë. Zoti Ademi, faleminderit shumë që ishit me ne sot në Balkan Update. Faleminderit shumë. Faleminderit, faleminderit dhe juve, suksese. Faleminderit.